Partitë Europiane Antisistem që kërcënojnë ekzistencën e Bashkimit Europian financohen pikërisht nga Unioni. Fronti Nacional i drejtuar nga Marine Le Pen ka marrë fonde nga Parlamenti Europian në vlerën e 1.55 milion euro gjatë vitit që lan pas. Edhe britanikët e pavarur të njohur ndryshe si UKIP janë financuar me rreth 1.4 milion euro. Grantet e Parlamentit Europian kanë për synim të mbulojnë rreth 85% të shpenzimeve të partive për të arritur qëllimet e tyre. Por nga ana tjetër, këto para nuk mund të përdore në garat elektorale brenda vendit. Grupimet më të mëdha të Parlamentit Europian që janë Kristian Demokratët dhe Socialistët marrin respektivisht edhe financimin më të madh, në 8.68 dhe 7.15 milion euro respektivisht. Marine Le Pen, të cilës i duhen rreth 20 milion euro për të financuar fushatën elektorale në garën presidenciale, këto para nuk i hyjnë në punë pasi nuk i lejohet. Bankat refuzojnë ta financojnë liderin e ekstremit të djathtë në Francë, e cila ka premtuar nxjerrjen e Francës nga zona e monedhës së Përbashkët Evropiane. Le Pen projektohet të arrijë deri në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale në Francë që do të zhvillohen këtë pranverë.